Mirëmëngjesit të gjithë dhe ju një në vazhdim me fleshin informativ. Presidenca e Kosovës do të vendosë nëse do të shtyjë apo jo datën e zgjedhjeve në 4 komuna të veriut pas një vlerësimi të situatës së sigurisë në vend. Ambasadorët të rëndësishëm të akredituar në Prishtinë kërkuan shtyrjen e këtij procesi pas disa incidenteve në 6 dhjetor nga serbët armatosur që penguan hapjen e zyrave të komisioneve komunale të zgjedhjeve në Mitrovicën e Veriut dhe Zubin Patok. Ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë deri tani ka ndjekur afatet ligjore. Dje ai hodhi shortin për renditjen e subjekteve politike në flet votimin për zgjedhjet në komunat e Veriut. Menjëherë pas samitit historik në Tiranë, Kryeministri Rama ka udhëtuar drejt Bruxellit. Dje ka marrë pjesë në një forum që kishte në qendër të diskutimeve këtë takim të rëndësishëm evropian të mbajtur në kryeqytetin shqiptar. Rama tha se antarësimi do të vijë vonë, por Ballkani nuk duhet të heqë dorë nga realizimi i detyrave të shtëpisë dhe nuk duhet të kërcënojë me alianca me Rusinë, Turqinë apo Kinën. Vjeçari Gert Sheu, i cili goditi me grusht Sali Berishën, do të hetohet për dy akuza, goditje për shkak të detyrës dhe plagosje lehtë me dashje. Dje ati ju komunikua resti në spitalin e traumës, ndërsa kur u tentua të merret në pyetje, tha se do të flasë në një moment të dytë. Policia dhe prokuroria janë në pritje të raportit zyrtar mjekoligjor, por si pas mjekut dhe familjarve, Sheu vuan nga probleme të shëndetit mendor. Sali Berisha nuk u parashit në polici pas thirrjes nga ky institucion për të dhënë deklarime lidhur me sulmin ndaj tij. Drejtori i komunikimit në PD deklaroi se kjo kërkesë është një goditje në brezd. Për të sqaruar incidentin, policia e Tiranës thirri për të marrë në pyetje edhe bodyguardët e kreut të PD-s. Ata kanë deklaruar se fillimisht 31 vjeçari u është dukur si simpatizant i zotit Berisha. Pas goditjes ata bën detyrën e tyre për të neutralizuar. Përballja e Gert Sheut me drejtësin për sulmin ndaj Sali Berishës nuk do t'jetë e para. ABC ka mësuar se në vitin 2017 ai ishte dënuar me 200.000 lekë gjob për plagosje të lehtë të një personi. Në vendim thuhet se Sheu ka goditur me grushte dhe sende të forta rojen e një palestre në zonën e liçenit artificial në Tiranë, duke i shkaktuar dëmtime të mëdha. Gjykata e apelit la të pandryshuar dënimin me një vit e 4 muaj burg për ish drejtorin e RTS-s Toma Gëlçi, cili kishte kërkuar pafajsin. Gëlçi është liruar nga qelia në gusht të këtij viti, pasi përfundoi dënimin për akuzën shpërdorim detyre në lidhje me një tender me vlerë 87 milion lekë. Apeli la në fushi edhe vendimin për tre antarët e komisionit të vlerësimit të ofertave, që u dënuan me nga një vit heqje lirie për shkelje të barazisë në tendera. Bordi i Transparencës ka ulur ndjeshëm çmimet e naftës dhe benzinës. Një litër naftë shitet me 198 lekë, duke rënë për herë të parë që prej nisjes së konfliktit Rusi-Ukrainë në 200 lekë. Ndërsa një litër benzin shitet me 180 lekë nga 184 lekë që ishte. Po ashtu, Bordi ka vendosur të ulë edhe çmimin e gazit nga 71 lekë në 69 lekë për litër. Qeveria ka rishikuar përsëri buxhetin për vitin 2022. Akti normativ tashmë është publikuar në fletoren zyrtare dhe parashikon rritje të ardhurave me 5 miliard lekë si dhe rialokim të fondeve për disa sektor. Rindërtimit i janë akorduar 12 miliard lekë më shumë, ndërsa është fuqizuar fondi për shpronësimet. 1 miliard lekë më shumë është parashikuar edhe për pushtetin vendor. Biznesi dhe konsumatorët presin përmirësim të gjendjes ekonomike. Sipas vërtimit të Bankës së Shqipërisë, besimi në ekonomi u rrit me 2 pikë gjatë muajit nëntor. Ndikimin më të fortë e kanë dhënë sektori i ndërtimit dhe shërbimet. Njohëm me disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për më shumë lajme, ju mjafton gjithnjë të klikoni në abc-news.al.